ku jemi tek specialisti në studio Ergenta Faj, gastropatologe, mirë se erdhe në studio. Mirë shumë qeta, është për mua një knajsi të jem me ju sot. Një pjesë e madhe problematikave që edhe ju mbuloni prekin popullatën ditë pas dite, por nuk besoj se gjithkush është në gjendje që në momentet e para ta dalloj bëhet fjalë për ndonjë sëmundje apo për një diskomfort, siç mund të quhet, të themi edhe në gjuhën tuaj. Flasim për këto fryrjet e barkut, ta themi që të na kuptojnë të gjithë. A janë sëmundje këto, doktorisha, apo janë gjendje? Është një simptom në fakt, është një ankesë, dhe është ankesa më e shpesht që qonë pacientët tek mjeku gastroepatolog. Nga një anë për diskomfortin që shkakton, dhe nga anë tjetër dhe për imazhin që shpesh herë, sidomos tek zonjat, zonjushat, është... Pra, është i komprometuar, është e komprometuar dhe pjesa e imazhit. Pra, shpesh ne kemi zonja që vinë që thonë kam një fryrje, barku nuk e kam pasur asnjëherë kështu. Pra, është edhe kjo pjesë që sidomos tek zonja, them, është që i shqetëson dhe i drejton tek ne. Dhe zonjat meshkujt nuk preken nga kjo? Preken po më pak nga këto çrregullime që po themi nuk janë sëmundje të vërteta të traktit gastrointestinal, po janë kryesisht çrregullime të lidhura me praninë e ajrit në traktin gastrointestinal. Dhe bëhet fjalë, cilët janë shkaktarët? Le të themi, kemi një mori shkaktarësh, meqense e tham ju thatë është një shenjë, është një simptom. Është një simptom që në fakt unë do t'i kategorizoja në dy grupe. Pra, simptom që nuk është e lidur me një patologji organike të traktit gastrointestinal, pra nuk kemi një sëmundje, dhe simptom e një sëmundje të vërtet të traktit gastrointestinal. Preferoj që mos të hymë në detaje, sepse për të folur për patologjit që mund të shkaktojnë fryrjet barkut, sepse ndosha do të flasim po për këtë grupin e parë. Por grupi i parë që ndoshta është dhe më me interes... Sepse është dhe më masiv, o? Sigurisht. Grupi i parë që është dhe më me interes është i lidhur me praninë e ajrit që grumbullohet dhe që ndronë në traktin gastrointestinal. Dhe shkaku i parë dhe kryesor që mund të sjelli këtë ankes është gëlltitja e ajrit. Ne në mënyrë naturale gëlltisim ajër kur flasim, kur ushqehemi, rreth 1-2 litra ajër në ditë, çka është normale. Dhe që nuk ka pse të shoqërohet me ankesa, me simptoma. Ndërkohë, në subjektet caktuara, kjo sasi e ajrit është më e madhe. Dhe çfarë ndodh? Ose do të eliminohet përmes atyre që ne i quajmë gromësira, ose do të zbresin më poshtë nga stomaku drejt zorve, duke dhënë pikërisht këtë, fryrjen e barkut. Një psikologi që kisha të ftuar në emision tha që kohët kanë ndryshuar, ne jemi në nxitim tërkohës, sa edhe kur ham ne nuk përtypim, ne gëlltitemi. Eksakt. Mbase është edhe kjo, absolutisht. Jeta frenetike, lloji jetës së stresit, ngrënurit e shpejtë, të pirit shpejt, duhani kur pihet shpejt dhe në mënyrë frenetike, siç ju thatë, po mund të shkaktojë atë që ne e quajmë aerofagia. Dhe sigurisht është e lidhur me stresin, është fort e lidhur me stresin. Një shkaktar tjetër, përveç gëlltitjes së ajrit që ju thash, gjithashtu shumë i rëndësishëm dhe që tashmë po vendoset nga shkaktarët kryesor të këtyre simptomave, kur nuk ekziston një sëmundje. Jemi gjithmonë duke folur për atë. Po, janë edhe ushqimet. Sot ka një kategorizim të fort, pra një kategorizim të ushqimeve të cilët shkaktojnë fryrje të barku dhe atyre që nuk shkaktojnë. Si e shkaktojnë ushqimet? Normalisht, çdo ushqim që hynë në traktin tretës do të ndryshoj volumin e traktit ton tretës. Por disa prej tyre arrin të prodhojnë gazra në sasi të shtuar, duke shtuar gjithashtu dhe këtë ndjesinë e fryrjes, rritjen e perimetrit abdominal.